Cindy! Alban, we're back, baby! Hello, Cindy! Ti, Cindy, Daniel, e ke bërë kështu anglisht e edhe në gjumë tatës atë. Normal, duhet. Edhe emisionin e ke bërë Black Room, do ma zezë. Unë se vu në Black Room. Po ti e vu në Black Room? Ja, Maxi, që na mungan sot. Por? Ka po mungesa. Ashtë ti pse... Keni fatin që e mon. Se e bërë Black si room i vetë? Se e bërë si... Se me quin Pantera e Oversport. Ti me mire një? Unë nuk e kam shprejër me keja, me keje ti? Jo, unë të pysë dhe më thonë sepse shof të zezë, buskuq, në fakt, e fash edhe unë... Ka buskuq blu? Ka. I të takë shë bozi kalte, për shumë. Rallës tjetër. Ka, për s'ka? Ka. I s'ka, jo kompeson me syti, se ti ke... Jeshile, but okay. Jeshile. Në këtë puntat të Black Roomit, do të flasim për kampionatin italian. Po. Sa herë jemi zënë, sa herë kemi ndryshuar, sa herë, nuk e di, domethënë, kemi folur pafund sherrë në rrjetet sociale. Dhe kush e di sa herë kemi folur për Milanin, për Interin. Janë ata Juve paten pak më pak të më pak të pa organizuar, do themi. Pa. Jo se nuk e kanë, kanë fan klubin e tyre. Në vërtetë. Po Milan Interi është që i ka shoqëruar gjithmonë. Tani këta të Juves krenohen se kanë numrin më të madh skudetove. Po. Këta të Milanit krenohen se kanë numrin më të madh Champions Ligave. Të Interi? Këta të Interit krenohen se nuk kanë zbrit kur në Serin B. Okay. Ai secili ka atë arsyen e vet dhe krenohet me atë. Sot ne do të flasim me dy super djem, shumë të mirë, që janë dhe drejtojnë fanklabet në Shqipëri të Milanit dhe Interit. Do të nisim me atë që kryeson kampionatin, Elton Gurenjakun. Përshëndetje. Milani. Përshëndetje, Toni. Përshëndetje. Bashkë njemi për kosh. Forca Milan, si e keni atë? Fino la fine, si e keni? Jo, fino la fine, ka në atë tjera. Ka në atë tjera dhe të partit të tjera. Si e keni, së kanë? Forca Milan. Forca Milan. Fino la fine, të ndoshta e kanë. Ti i ndërri të cejmë për leje, se do t'ishte, do t'ishte, do t'ishte mullat të të napëri, do t'ishte mes njërë, dhe t'fostosh. Ja me lem këtu, po hëmë, kemi distancën e sigurisë, mi që është, po. Dhe me qëra lafe, kemi dhe një fan club të Napolit, në Shqipëri, që është organizuar së fundmi. Një djal Geri Kusim duke se e drejton, po do t'kemi mundësi që t'merim dhe me të. Por që sot kemi të derbi, Milan Inter. Eugene Rama është prej vite që drejton Inter Club Albanian. Përshëndetje njëherë. Ka ardhur me këtë bluzën që çfarë emri ka Rama ka? Nga mbrapa jo, apo si e ka? Kjo bluza ka emrin Albania nga mbrapa dhe një 10 që do të thotë të kemi marrë nga klubi për 10 vjetorin. Ishte 10 vjetorin e? 10 vjetorin e klubit që ka qenë praktikisht në 2021, po për shkak pandemisë na shtyn pak festën dhe e bëm tani që ishim me Fiorentinën. Sa vjet ka Milani? Që drejton Milan Club Albania? Ne hym në 90-tin tani. Në 90-tin. Pak a shumë 10 kohë janë krijuar. Një vit përpara është krijuar Inter Clubi, pastaj një vit më pas është krijuar zyrtarisht Milan Club. Flasim për njërin zyrtar, domethënë se rrjetet sociale faqet si rrjet faqet kanë ekzistuar, domethënë me live Facebook. A kështu ka filluar pra? Kështu ka filluar. Domethënë organizimi i mand të faqeve mand të rrjeteve sociale ka filluar, më pas është bërë diçka zyrtare me klubin në 2012 ne. Kurse Inter Clubi në vit më parë. Për para klubeve, çfarë keni bërë? Thjesht jeni organizuar vetë në për kafe ose si ka kanë organizuar me të shoqërinë që ne njiheshim, të ngushtë si. A do kishte ndonjë nxitim nga shoqëria që duhet ta bëjmë si klub? Ose? Jo, ishte u krijuar një ide pastaj për ta bërë zyrtare, domethënë që ky fan club që është ky organizim i vogël për momentin që është në Shqipëri, mund të bëhet diçka më e madhe. Dhe u interesum faktikisht se si ishin procedurat për ta bërë atë zyrtare. Bëmë një kërkesë, dërguam një email. Na dërguan ato të gjithë dokumentacionin e duhur që ne duhet plotësoshim. Dhe bëmë diçka zyrtare. Në fakt kur shkojmë në stadion, na bat shumë qejfit që çdo herë që shkojmë shohim ata banners që thonë Inter Club Albania dhe Milan Club. Tani Inter Club nuk e kanë parë gjë në Gjes, po nuk e di ku keni. Milani është te një di vend. Nuk e ka Inter. Kur je ke tribuna e gazetarëve, po të shohësh majtas sekonda rancio. Si për korne, si për flamurit e ke Milan Club Albania. Edhe Kosova nuk është ndër me ju. Po, jo një gjë, është në krau tjetër, po, më në krau tjetër. Sepse ne nuk e lëm aty banën, gjithmonë e marrim vetëm. Në momentin që ne jemi si grupim zyrtar stadium e vendos. Varet se mund dërgojmë vetëm një njerëz për shkakun që mund ta vesh çdo herë sepse duke qenë tifo grup zyrtar, për shkakun Eltoni e di, mund ta vesh banderolën në çdo lloj momenti kur të duash çdo lloj ndeshje, është hapësira jote fundi e fundit. Edhe në Jona, ne kemi hapësirën tonë aty dhe e kemi lënë banerin
Asociacioni Italiane Milan Club që merret me këtë punë. Edhe ato sa ishte kanë dhënë Milani, ne jemi si jemi neve, ne jemi të përfaqësuar atje. Ne mund ta lëmë aty, domethënë, por kemi pas dikur para goxha viteve kemi pas lënë aty, por kemi pas gjithmonë pyetë ku jeni, takohemi sepse ju pam stadium edhe domethënë ne nuk kishim kështu. Ashtu atë kemi edhe neve, domethënë, ajo është në Secondo Arancio, laterale, që quhet, që kemi thosur me ngjyra kemi thosur San Siro, normale. Më shumë kam ikë San Siro se po të ishte kjo Arancio, të ishte blu për shkakun, do shkoje ti? Blu e kemi ne. Po ta, blu e kemi. Po ta kurva sud. Po ta shofësh ata janë blu. Është primë blu dhe sekondë blu. Tani është tribuna jugut ty. Je, ka trotën në biciklet. Mi, nëse thash në gjuhë. Jo, mos ka dhe ju bëri. Ska dhe ju bëri. Interi është. Jo, ne nuk pranojmë të ishte e kuqe. Iberiut apo jo, se kanë pranë. Ne morëm jeshile. Interi kam, se nuk orientohen dot kur janë atë. Verde, jeshile. Djatha janë Milanit, majtas janë Interit, po majtas. Majtas është gjuhë. Kur komentojnë ndeshjen, majtas në nord. Kur jeni në tribunë, nord është këtë. Okej. Sud është. Okej, se është orientimi. Pak a shumë kanë të gjithë stadiumet, është si pistat e avionëve, kryesisht janë. E kanë gjithë stadiumet. Iberiut, Iberiut. Nëse unë do prezantoj Antonin. Për Eugene nuk më bjen emri. Një lojtar të Milanit, këtë do thoshe? Nuk do thoshe Alton Gurejago, por do thosha... Ha? Ambrosini. Do thosha Ambrosini. Unë do thosha Franco Baresi, nuk e di pëse. Së di. Ndoshta. Eugene-in të do thoshe një lojtar të tjetër më jep. Në dimon të tonë? Nga flow, të shohim në Lautaro. Jo, mërë. Breme. Se Breme në vendoma unë, po da. Andreas Breme. Ka qenë Andreas Breme. Eshtë një vjetër, pra të kishë, po... Pa se qik Klisman, kështu si... Pak Klinsë, më ndoshe... Pak prej Gjermani. Një Gjermani, e. Ore, pse e bërë me Milani, e dhe ti pse e bërë me Interi? Si lindi kjo? Unë jam bërë prej babaj. Okej. Babaj ishte, tifozit Milani, i kohës të art. Po, ato, me Saki, me... Me Saki, në vjetë 90, me tre holandese, tre tulipanët, Barezi, Donadoni, e tjerë. Pastaj, duke pa dhe unë këto... Sepse, shiko, bësht i fosë fatikisht kur është gjithmonë ajo koha që koha art. Për shumë, në vitet e fundit në Shqipëri ndodhi që 10 vitet e fundit fillon në brezi i ri të bësh me Barcelonën me Realit. Një diçka që nuk ekziston të në Shqipëri. Ta me Chelsea njërë nga mesi viteve 2000. Po, nga pastaj filloi Reali nga 2009 a 2010 bën gjithë me Barcelonë. Pashë ditë rastisht edhe një faqe Paris Saint-Germain fans. Domthon PSG fans. Ja ti ke djalin që ka filluar të luaj futboll tani, është i vogël. Me kë është tifoz? Ai e nisi me Real Madrid. Ha, e shikon ja ky është ndikimi. E di pse? Sepse ishte koha ku ishte Cristiano Ronaldo. Personal Ronaldo ishte primos ndikimi në kopësht në shkollë ku shkojnë. Po pra, edhe nuk për babain ai, se ku e ka është babai. Thotë, pritova se unë do bëj me këta se këta shokët e mi janë. Po pra, edhe të po thoja që në ato 10 vitet e fundit ndryshoi çik trendin flas për Shqipërinë. Kurse vitet 90 ne vetëm kampionat italian shikosh. Ah. Jo vetëm ne, po e gjithë bota dhe ti ke patur gjithë shumë të drejtë sepse paga shumë jemi një brez apo nga 90 deri në 95 96 Milani ishte i merrte përpara të gjitha, kishte finale Champions League. Finale Champions League kishte një ka qenë vitin 94 që mos gaboj, kanë qenë në të treja kupat e Europës italianët dhe Interi fitoi UEFA-n, Milani fitoi Champions League-ën, vetëm Parma është mund me Arsenalin në finale. Ka sa bëj mend. Apo në 95 diçka e tillë. Diçka e tillë. Ka humbur Parma, ka humbur Parma, që ka qenë Parma e Skalës, po. Po. Domethënë që shkonin italianët, shkonin vit për vit, shkonin në edhe kur është ndikimi, ka qenë madh, domethënë fillonat e tij që merr një klub për momentin, se atëherë ishte edhe Interi shumë mirë, ha. Atë Interi ishte me gjermanët, me këto Juventus i ishte me Roberto Baggio. Kishin ne klube, ishin gjitha klubet e mira. Po babi me Milanin dhe unë ai ndikimin ndikoi edhe unë pastaj që tani Eugene dhe të dyve duhet të pyes. Kur ishte hera parë që keni shkuar në stadium live me pa një ndeshje për skuadrën tuaj? Unë kam qenë për një Inter Lecce, pa tjetër që e bajmënd. Kam qenë një Inter Lecce 2011, kam qenë 21 vjeç, edhe ka përfunduar 4-1. Kur ke shumë stadium, thua? Për herë të parë, po. Kam qenë, dhe më thënë, kam qenë 21. Kuj ka qenë disa pak kohë, pasi unë një ofzyrtari që në klabi, ku ne kishim i takima tjetër, duhet shkoj edhe për atë punë. Po, student kam qenë, gjithë si, ka qenë gogja e mocenë i madhë, dhe thënë, tjesht, kur je fëmi, e imagjinon, sepse ne nuk është se kemi ndërru të një ditë për Interin apo për Milan, ne kemi pasë ndërru atëherë që t'i shofim njerët pak në stadium, sepse në ato kushte i në rritur. Dhe ka qenë shumë emocioni madhë. Tani, këtë në pak edhe se si ka njësë, do më thënë gjithë shka, ka qenë komplet, mund të them edhe rrasë... Kështë i ke bërë për Ronaldo?
Jo, ka qenë rastore, ka qenë ndikim nga vllai, që vllai im sot nuk njeh as lojtar. Jo tindrejt, po asnjë futbollist, domethënë unë njoh vetëm 2-3 të famshëm. Që sepse ne ku shkojmë në shkollë, shkojmë gjithmonë grupe-grupe. Edhe një ditë bukur jam qenë diku ke 7-8 vjeç, domethënë. Edhe na pyesën se më kë jeni njëri tjetrin, nuk është se dija, unë një fjalë vetëm kombëtar, domethënë, jo ka qenë klasa parë, më sa mbaj më, domethënë, 7 vjeç. Edhe i thash, okay, thash, unë do e mendoj. Nuk është se thash i bëj ide, po thash, më këtë më kë jemi nëse, po nuk e di. Është gjë serioze, nuk unë po nuk mund ta them unë sot ata ndroj pastaj nesër. Jam thonë, po me ide jemi nëse ka shumë tha me Milan, tha me Juve, ne ti, pak më të veçantë. Po dakord, thash me ide. Kështu ka nisur pastaj. Se si është kultivuar ajo normalisht ka ndikuar edhe Ronaldo, ka ndikuar brazilianë, sepse unë kam pasur shumë qejf Brazilin, në vogël vetëm flokët s'kam presë Ronaldo se bluzat i kam pasur. Është bota balukën kështu? Si kam bota, nuk më kalon, ose ndoshta edhe mund ta kem dash vetë, më thon. Po që ndryshe nga Atoni, më thon, unë mendoj, jo unë mendoj, po mendoj që Inter ka qenë e kundërta e Milanit në ato vite sepse kush është bërë me Inter në 96, 2002 andaj, mbrapa nuk është bërë sepse Inter fitonte. Më thënë dhe, shumica e tifozve tine janë bërë në ato vite ku Inter nuk ka fituar asgjë. Edhe kjo është fakt. Po mirë, për fiton dhe po bënde Mercato... është bërë për Ronaldo. Po pra, është që që, do më thënë, kjo e bënë... Ronaldo janë bërë shumë. Të trofej një detaj, kam qenë për shkollë në Itali, ka qenë shtatori vitit 99. Interi sa po kështë blerë Bobo Vieri. Dhe ishte, unë kam qenë në traget, dhe mbaj mend në bari ku përkthehesha. Kishte, isha fanci serisa, shikoja, indiqja si që shtate ju, edhe po mbaroja nga dëshira ma dhe esa tise tragedi që të paktën të shikoja fillimin e një Roma-Inter që unë bëllë 0-0 në Mosgaboj dhe ku depoton të Vieri, Baggio, Ronaldo. Ka qenë, do ma thonë, një ndeshe nga një datë që ka një bashkë. Gishtin edhe merte këtë, ka qenë Mister 90 miliardi, ka qenë u bëdhe karta jo. Ishte ke Lazio. Po pra, ja mori, filloi si Barsalet, kush shet Vierin fiton kampionatin pastaj se. Atë vit fitoi Lazio, atë vit e fitoi Lazio 92.000-in. Dhe mbaj mend që në bar ishin të gjithë, do të them kështu, po thoshë zbrazur se në përrethe si rrethe Italisë ka shumë tifoz lëkë edhe për këto ekipet, më shumë se sa se s'kan ekipet e tyre dhe si duhet bëjnë. Po ka që kote ja dhe Italia, më përjetoj ndryshe. Mja thonë që shofësht atë filmin tifozi të asaj kohë. Që është fantastik. Jepi sinit, çfarë pyetësh ke përgatitur? Okay. Jo, me ato pyetët, pastaj okay. Kemi edhe një quiz, po. Ti bën çfarë pyetësh? Jo, pastaj. Por tani po vijoj me disa pyetje të tjera. Okej, okay. Cila ka qenë ndeshja më e bukur e Interit ose e Milanit që i keni parë? Vazhdo. Jo, Inter Milan. Jo, jo. Ndeshja Inter ose Milan nëse. Mund të jetë derbi, se ti a ti diun këtë do të thosh? Unë imagjinoj tani. Jo, për mua. Ja, më veshë. Ha, thuaj. Ndeshja më e bukur ka qenë ajo 6-0. Çfarë? 0-6. Si ndeshje. Ka qenë edhe un po kisha pa ndeshje 6-0 me Milan do thaj një gjë. Do thënë ajo që të ngrohtë. E di çfarë do thotë ai. Ai ka freskët ai tani. Ajo që të ngrohtë, domethënë. Çao. Ja, po e thot. Ajo që të ngrohtë, domethënë, është ajo 6-0. Por ndeshja perfekte që quhet e Milanit ka qenë ndeshja Milan Manchester United. Ndeshja e kthimit. Me Kakan, me Heinzen edhe Evran. Jo, ajo është ndeshja parë. Ndeshja parë. Ndeshja e dytë 3-0 me shi, është parë likuidim total. Po. Ajo kanë qenë italianët, domethënë, i thonë ndeshja perfekte asaj. Që Milani atë ndeshje e ka pasur perfekte nga minuta e parë deri në 90. Pra Manchester United e shkatërroi totalisht. Edhe Ancelotti atëherë thoshte ajo ishte ndeshje perfekte. E një trajneri kur thotë që në fund ndeshje thotë kjo ishte ndeshja ime. Perfekte, ajo ishte. Kurse ndeshja që të ngrohtë ashtu ishte. Tani për derbi ishte apo një ndeshje? Ndeshja, domethënë, ndeshja që unë do të jep. Jo, do them. Ti do thuash mundi Lecce 4-1 do. Po, do them dy ndeshje, nuk do them asnjë që s'është për mirë, do them dy ndeshje më kanë dhënë emocione më të mëdha, domethënë, sepse e para ka qenë ajo e tripletës me Bayern që unë nuk kam të harruar kur sepse ne nuk ishim nisur akoma asgjë. Ajo ishte Inter kishte në xhep atë çat. Ai emocion ka qenë se ne në atë kohë kemi pas atë vënë 45 vite pa fituar një çendë. Ishte që pak a shumë gjithsesi kush do e fitonte. Finale 1.7 koeficient ka pasur.
2.1 ka qenë. Ne e mbajmë. Ishte shumë favorizuar. Ka qenë 2.1 për Inter. E mbajmë mend si sot. Dhe nuk ashtu. Megjithëse ne transmetonim në atë kohë, ku punojmë digital në Oversport, Inter e fitoi më shumë. E fitova. Ka qenë u kanë qenë në Madrid në atë. Shaka Hoxha me Redi Jupin kemi komentuar. E fituan mbas shumë vite, domethënë ka qenë plus ishte tripleta. U bë për herë të parë në Itali, kështu që kishte shumë emocione. Të trofej dhe një gjë, një detaj që ndoshta s'e ke kuptuar ti, s'ke qenë në Madrid. Përfundon ndeshja, dali me grupin edhe me ca miq të tjerë, me Bledar Laçon, që është regjisor, Shako Hoxha, kolegu im, Redi Jupi. Dalim në jashtë stadiumit dhe tifozët e Inter këndonin i kampionit i Italia, siamo noi, i kampionit. Dhe dikush i thotë, ma ke kampionit i Italia? Kampionit e Europa? A si, kampionit e Europa? Në më thonë, as vetë nuk e besoni se kishin në harru që nuk e dinë që ishte. Nuk e njënë si korë. Ja, pra, kjo është që krenohet Milan. Nuk e njënë si korë. Dhe s'kam pas faj, 45 vjetë. Për shumë, babi jotë që është me Milanin, duhet të ketë pas ditë që Interi ka fituar dhe 2 Champions për para asaj. Do është të gjyshi, se as babi. Se babi? Se pas ke përgatit si di gjyshi. Jo keni fituar para 45 vjetësh. Filloj derbi, opa. Se këtu nuk marën, kur tja debatit. Tja, japin të topin, se kam një top tu. Jebja, po do japin që i top tu. Hop. Nuk e doj ata. Ka drejtu mes. Momenti më i vështirë i ekipit tuaj. Më thanë, fillati, na thuj një moment i vështirë. Momenti më i vështirë. Kur ke thonë puç na bën këta. Jo, momenti më i vështirë që mbaj mend si fëmijë sepse ndoshta ku diun kur dëm që kuaj qen fëmijë, domethënë mbaj mend gjithjen ka qen viti që u bëm kampionatin me Lazio, 4-2. Ka qen goxha momenti i vështirë. Por një moment i vështirë në stadium, domethënë, ka qenë ku këtë kësaj radhe që isha me Milanin. Çave më shumë se Ronaldo dit apo? Kur atë në 2002-shin. Po të qartë, domethënë, mami me mamën akoma edhe sa ditë se sa e vështirë ka qenë. Edhe tani për shkakun që e kam parë live që ka qenë goxha ndeshje me emocione negative, ka qenë kjo me Milanin që humbëm me 2-5 minuta. Unë kishim 11 vjetë që shkonim stadium dhe ka qenë humbja parë me Milanin edhe. Kjo ngjelet në mendje, po. Tani, momentet vështira, 10 vitet e fundit, Milan kanë qenë vështira. Në vërtet. Dhe kështu që e gjithë kjo kohë ka qenë... Edhe për Interin. Po, për Interin... Nga 2011 ku fituan kupe kampionat. Po, Interi ka 3 vjetë që është ka filloj diçka, të konkuroj, luftoj për kampionatet, fitoj kampionatin, më ndryshe, 3 vitet e fundit. Nëse Milan ka 10 vjetë që... Në sezonin kaluar që doli vend dytë, pastaj ky vit që është po lufton akoma, po tenton të fitojë diçka. Pra, ti mendon që i prishi punë Gjiku Galiani me Berlusconin apo jo? Jo, jo. Ai cikli u mbyll, duhet të lëndin tjetër, filloi në mënyrën e gabuar, u gabu shumë në zgjedhjet e stafit drejtues. Besoj se tani është stafi më i duhur që mund ta ngrejë Milanin, kështu që nuk ka qenë i gabuar, as largimi i Berlusconit, as i Muratit, mënyra që ata e bën, mënyra se si ata e larguan, u larguan gabimt. Edhe Murati, edhe Berlusconi, sepse e lanë në klubet në duart njerëzve. Kam shpejt që detyruan, se nuk do bën të zemra që të largohesh. Jo, për detyrimin po. Familjare, ju dini shumë mirë se detyrimin po, por dalesh nga prindët e tyre. Okej, po dalesh Inter në dorë të do hir, dalesh atë Milan në dorën e Feka pasaj Jung Bia. Nuk e di ku bëhet ai tipi sot. Berlusconi zhvillohet më? Jo. Jo. Kjo është rilohet. Dhe e bëjmë prapa, dhe bëjmë mozën, të ashtë dhe marrën e Milanin, në këtë të këshu e lepdova. Momenti ma e fështirë, që farë ishte? 10 vitet e fundit. 10 vitet, okej, dhe me thanë 10 vitet janë momentet. Ti marrën gjitha. Okej, goli që kini, ma i thënë, ose kini kujtu, që kini testu të qmendër, mund të them, I guess. Kja ishte ma. Me të shame, pa të shame. Ne kemi gjithë me shama. Shama, po italisht apo shqip? Shqip. Në edhe në stadium jemi e shajmë shqip. Sa që të rëgëtë diçka, ishim... Po të duhet se e vim pipnë, nuk ka problem. Ndevim e fundit, jo, ndevim e fundit edhe ishme kupë italisht, edhe pati rast Milani, ne me të shajmë aty, se doli një burë dhe një grua aty, tha, o quna për mjafë, dhe nga qmenë, dhe tha, o fakë, tha, se gjithmonë se ishtë italianë në gjithë aty, dhe doli aji, a grua e këtheu kohën, thash, në fakë, se që ne nuk ishtë, është më shpresh më lirë shumë. Goli më i bukur ndoshta ka qenë që kam parë, flasim më pra që kam parë live sepse kështu shumë po që kam festuar shumë ka qenë një 3-2 me Milanin që bëri Icardi gol minutë fundit, te krosi fundit i ndeshjes. Nga Vecina. Si ishte festimi?
Crossi Vecinos. Se ne zakonisht po kështë është goli bukur, se ta Angola e emocionus, si, po ajo tha, Cindy tha që ku që ka emocionuar më shumë. Goli ndër, goli bukur, kupton? Edhe një goli bukur, ku diun, edhe me gjuhë ai që ka bë tol do me Juve, goli bukur është për neve se ka dhënë emocion. U po ka qenë barazim. Kaq me Juve, me Juve. Me Juve ngjashin po. Me gjuhë ka bër tol. Do vijojmë. Një pyetje kam unë para sa bëj. Është vërtet që interist milanist për një ditë thon që skuadra ta bateri dhe Daud Diarra është gjithmonë i Juve për milanistët edhe interistët apo jo? Jo. Mos e ndjoj. Sa ke dëgjuar? Personalisht jo. Daud Diarra domethënë okay. Kush është për të urryr? Skuadra që Inter apo Juve? Jo, për mua është Juve. Për të urryr është Juventusi. Juventusi. Por derbi është ai që derbi është ai që ndjehet më shumë. Shka derbi është ai që ndjehet më shumë, po ne domethënë ti ke qenë shumë herë në San Siro, ke pa dhe një Inter Juve, ke pa dhe një Inter Milan. Aty ndahen vetëm stadium, ai aq është rivaliteti. Dhe pastaj nga çmimet në rrjetet sociale, nga çmimet me shokët. A sa burta, jemi këtu në rrjetet sociale. Do të mendoj. Shpesh ju kam parë që në rrjetet sociale jeni kështu thumboni njëri tjetrin, po kjo është për mua është fantastike. Se po nuk ekzistoi kjo gjëja, është çkuptim prapë. Për mua është pjesa më e bukur e jetës, pjesa më e bukur. Sepse është njësoj, kur fiton Milani, ka gjithë drejtën për të ngacmuar, Interin dhe Anacjeltas. Tani, te kalohet në njerë kjo, Ton dhe Eugene? Tani, këtu do t'dilja unë. Ajo është gjemë e bukur, praktikisht, ngacmimet e këto, memet që mund të... Të ndodhë gjithë, ndodhë gjithë. Ullu, lokal... Po pa tjetër, ajo existon prezi të kratër si dali. Unë komentojnë ndeshe dhe me etiketojnë, jem e këto ose ma ta. Në varsit të ndeshe si shkon ndeshe, se njerë një avja me Milani, një avja me Interin, pastaja me Juven. Vetëm me Benevento s'kam qenë asnjëherë. A është ajo, po faqja e Eugene-it të kalon si. Pse? Çfarë të kalon? Kalon ofendim. Për shembull, një rast i thënë. Ofendim ndaj kujt? Ndaj Milanit apo ndaj ju? Ndaj tifozëve të Milanit. Po nuk është pjesë e lojës kjo. Është njësoj si çnosh një gol të festosh përpara tifozëve. Çfarë problemi ka? Pa ai tani vetëm duhet të gjej un artikujt ose to kapshën që bën Eugene aty të dërgojë të thosh për shembull se nuk kanë nuk janë për shembull si thosh. Me sa më mund ka ngelur një herë hatri nga 0-2-4-2. Që e ktheu Interi. Vjet apo vjet kur ishte. Se më më. Se dio gjithsesi një herë faqja nuk është e Eugene, një se aty ka emrin Inter Club Albania dhe ta dishti që Eugene mund të jetë njeriu që shkruan ndoshta më pak. Kjo është shumë e rëndësishme për të thënë. Edhe jo, kjo është shumë e rëndësishme sepse ne jemi një grup shumë, ne jemi një grup shumë madh dhe personalisht me ty, kisha me faqen që te kaloni dhe kaloni në ofendim. Jo në ajo është mënyra se si e percepton zonë ofendim, domethënë konsideroj gjëra tjera, nuk konsideroj ofendim nga çmimet për skuadra futbolli. Eci, eci shpejt. Okej. Pjesa e lojës është domun pëlqen shumë, le të ketë sa më shumë le të ketë. Duhet të dini të edhe të respektoni, por sigurisht edhe të pranoni. Mendoj. Jo, unë është diçka tjetër për shtuar domethënë, sepse për te çdo gjë. Sepse unë jam i bindur që Eugene me Toni s'ka asnjë gjë, po fan club Inter, me fan club Milan, po spati, që kuptim ka pas taj? Absolutisht, dhe më thonë, me tonë kam mërden shumë mirë, kam mërden dhe mirë, që kur jemi një oferet parë, që... nuk kemi absolutisht asnjë problem. Dhe, tani ke faqa, tani varet se si të merë në jërë, është ajo euforia nga, si nga anë tonë, se dhe unë kam pas gogja gjëra për t'i thënë, që a je di shumë mirë, jo, se regulon, nga që është reciproke, jemi bërë kështu si përfaj të gjagjet. Jo, me se mi ka thënë, nuk është fajtë të gjagjet, mi ka thënë. Jo, janë reciproke, dhe më thënë, ka gjëra që mua nuk pëlqen tek ata, ka gjëra që atyre nuk pëlqen tek neve, dhe më thënë, po janë gjëra që ndodhin dhe mua është, sinqerisht, gjëra që më pëlqen më shumë, është nga smorë, ku ti me zi për të ako shokun tënë basi fiton një derbi, dhe mundohesht ti më qifesh basi e hum një. Kjo është.